Të paktën 1500 njerëz kanë vdekur në Turqi dhe Siri dhe mijëra të tjerë u lënduan nga tërmeti shkatërruesi sotëm me magnitud më shumë se 7.5 gradë të shkallës Richter që goditi Turqinë jugore pranë kufirit me Sirinë. Të paktën 592 njerëz vdiqën në Siri, 371 prej tyre në provincat Aleppo, Hama, Latakia dhe Tartus njoftuan mediat lokale. Presidenti i Turqis Recep Tayyip Erdoğan tha se si pas të dhënave të deritashëm si pasoj e tërmetit ka humbër jetën 912 persona dhe janë lënduar 5385. Dyshohet se numri viktimave do të vazhdoj të rritet pasi një numri madh njerëzish janë nën rënoja. Tërmeti i sotëm është ndjerë në Qipro, Liban dhe Izrael. Me rastin e tërmetit që goditi Turqin, presidenti Serbis Aleksandar Vučić dhe kryeministja Ana Brnabić dërguan mesazhe ngushëllimi për familjet e viktimave dhe popullin e Turqisë. Në të njëjtën kohë, presidenti Vučić urdhëroi që menjëherë të dërkohet gjithçka që nevojitet dhe që mundet Serbia dhe si që është konfirmuar për Tanjugun, është paralajmëruar ndihma në formën e ekipeve të specializuara për shpëtim nga rënohet nga sektori i situatave të emergjencës. Kryeministja Serbisë Ana Brnabić tha sot se janë shtuar aktivitetet diplomatike për zgjidhjen e çështjes së Kosovës, por dhe presione duke shtuar se një formë shtesë presioni është ardhja e sot me të dërguarit special për negociata ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës Miroslav Lajçak. Ajo theksoi se beson në garancitë e bashkisë ndërkombëtare se do të formohet asociacioni i komunave serbe, por gjithashtu tha se është e vetëdijshëm se do të ketë shumë presione, manipulime dhe përpjekje për të mashtruar parimet e dakorduara nga marrëveshja e nënshkruar. Me rastin e takimit të Albin Kurtit me Shaib Kamberin dhe Sulejman Uglaninin në Prishtinë, kryeministja theksoi se një nga ana është tentativa për destabilizimin e Serbisë qendrore dhe nga ana tjetër tentativë për të manipuluar asociacionin e komunave serbe dhe kërkoj një gjë të tillë të ekzistojnë edhe në territorin e Serbisë qendrore. Ajo në të njëjtën kohë tha se nuk i intereson se kush do të zbatojë asociacionin e komunave serbe në emër të Prishtinës, a do të jetë Albin Kurti apo dikush tjetër. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak sot do të vizitoj Prishtinën dhe Beogradin ku do të takohet me kryeministin e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Qeveria e Prishtinës ka njoftuar se Lajçak do të jetë në Prishtinë për një drejtpune me kryeministin Albin Kurti dhe zëvendëskryeministin Besnik Bislimi. Kurti tha se në takimin me Lajçakun do të diskutojë për 6 pushtet për formimin e asociacionit të komunave serbe të cilat i ka paraqitur në seancën e kuvendit në Prishtinë me dy shkurt. Përfaqësuesi special i Bashkisë Evropiane menjëherë pas vizitës në Prishtinë do të udhëtoj pra në Beograd, ku në orën 19 të mbrëmjes në Villën Mirë do të takohet me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u bëri thirrje fuqive perëndimore që të mos i bëjnë presion Prishtinës për të pranuar formimin e asociacionit të komunave serbe, duke i theksuar se themelimi i asociacionit të komunave serbe nuk është prioritet i tij. Problemet mes Beogradit dhe Prishtinës mund të jenë të vogla dhe të mërzitshme, por duhet i kushtojmë vëmendje asaj që po ndodh në rajon, sepse çdo lloj zgjidhje e gabuar në Ballkan mundet dhe do të shfrytëzohet dikush tjetër, tha ai. Sipas tij, nëse në Ballkanin Perëndimor futet ideja e bashkësive etnike të komunave, kjo do të ishte një recetë për konflikte të reja. Në të njëjtën kohë, ai theksoi se në negociatat e mëparshme me Beogradin çdo zgjidhje bëhet gjithnjë më ndërlikuar dhe më pas e pak e realizueshme dhe se publiku humbi interesin. Me herët para takimit me të dërguarin special të Bashkisë Evropiane për Dialog, Miroslav Lajçakun, Kurti ka takuar ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe, Francës, Gjermanisë, Italisë, Finlandës dhe Greqisë. Ky takim me ambasadorët nuk ishte paralajmëruar më parë.
Nën kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Abelard Tahiri beson se vizita të dërguarit e posaçëm të Bashkisë Evropiane për dialog Miroslav Lajçak në Prishtinë vjen pas ndryshimit të qëndrimit të Albin Kurtit ndaj Asociacionit të Komunave Serbe. Tahiri beson se Kurti po fillon sot agendën për krijimin e Asociacionit të Komunave Serbe dhe shtoi se Kurti nuk e ka problem të diskutoj sërish të gjitha kushtet për themelimin e Asociacionit të Komunave Serbe. Me qenë se ajo është tërhequr nga kjo pikë shumë e rëndësishme për çështjen e komunitetit, ndaj të cilës deri dje ishte kundër, besoj se nuk e ka problem të tërhiqet nga çdo pikë që ka bërë, ai nuk e ka problem të rinegocioj të gjitha kushtet e tij, të riformuloj dhe të krijoj një situatë të re, tha Tahiri. Në gjykatën speciale të Prishtinës sot dhe në dy ditët në vijim ishte caktuar hetimet për rastin e Slađan Trajkovićit i cili u arrestua për gjoja krime lufte, mirë po si shta avokatit e pandehurit, Dejan Vasić seancat u shtyn për 16 shkurt. Vasić ka theksuar se me këtë veprim gjykata në Prishtinë ka muhuar të akuzuarit Trajković dhe ekipit të tij të drejtat elementare për mbrojtjen të paraparë me procedurën penale të Kosovës dhe si shta ai sërish do të kërkojnë nga gjykata që Trajković të transferohet në arresht shtëpiak. Familia Slađan Trajkovićit u paraqit sot para ndërtesës së prokurorisë speciale në Prishtinë me një pankartë ku shkruaj babai im nuk është fajtor dhe u bëri thirrje institucioneve të Prishtinës dhe komunitetin ndërkombëtar që t'i mundsojnë caktimin e arrestit shtëpiak. Moti sot do të jetë kryesisht me diell, por shumë i ftohtë. Temperatura me ulët e ditës do të jetë -12, kurse ajo më e larta deri në 2 gradë Celsius.